Jemi rikthyer sërish në studio, kemi ndjekur insertin sipas së cilit na kanë treguar disa të dhëna më tepër në lidhje me numrin e familjeve dhe se si ka rënë ky trend në fakt. Për fat keq, me ne sot në studio për të diskutuar më tej do të jetë Zoti Gëzim Tushi, sociolog dhe Armela Xhaho, eksperte e çështjeve të emigracionit. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes. Kush janë faktorët kryesorë të divorceve në Shqipëri? Apo e kthyen emigrimin në një farë mënyrë betimin derisa vdekja të na ndajë? Shikoj, unë besoj që nuk është vetëm divorci shkaku kryesor i këtij degradimi të demografik të popullsisë në Shqipëri. Shifrat që ka dhënë Instati për nga viti 2011 deri në 2019, nëse do t'i diagnostikojmë në mënyrë gjithëpërfshirëse, do të kuptojmë që ka disa faktorë dhe ndër to padyshim janë faktorë që po ndikojnë jo vetëm në plakjen e popullsisë, sepse përgjithsisht ato familje që po largohen nga Shqipëria dhe një numër jashtëzakonisht i konsiderueshëm, janë familje që marrin me vete dhe popullsinë e re. Pra, përveç emigracionit spontan, individual që kemi largimet e të rinjve për efekte pune apo për të siguruar të ardhura më të mira për veten e tyre apo për familjen apo për një jetë më cilësore, sepse sikur se dihet një pjesë e tyre kohët e fundit nuk është vetëm largimi atyre që nuk kanë shpresa për punë, po ikin edhe një pjesë që ka të bëjë që është pjesa e klasës mesme të shoqërisë që në përgjithësi ka të garantuar punën dhe të ardhura relativisht të mira për kontekstin shqiptar. Pra në një farë mënyrë ky lloj largimi flet për një lloj dëshpërimi të gjerë të zgjeruar social në shoqërinë tonë dhe kjo është një arsye me të vërtetë shumë e madhe. Pa diskutim në plakjen e popullsisë shqiptare, në rrudhjen e popullsisë shqiptare, është pa diskutim edhe fenomeni i shtimit të moshuarve në këtë vend dhe i largimit të rinjve nga ky vend. Ulja e numrit të martesave dhe shtimi i numrit të divorceve. Mjafton të themi që institucioni i martesës në kohën e sotshme është bërë shumë problematik. Ne duhet ta pranojmë që martesa po kalon në krizat e saj, në kriza shumë të thella dhe në një farë mënyrë një pjesë e të rinjve duke qenë të dëshpëruar, duke mos patur shpresa se mund të jetohet tu, krimin e familjes se ka një çështje shumë problematike. Dhe kështu që i shmangen martesës, bëjnë jetë të vetmuar, natyrisht sot një pjesë e të rinjve nuk e kanë idealin e tyre kryesor martesën, po kanë ca të tjera ideale, sikurse është kariera, suksesi, fama. Një pjesë prej të rinjve, sidomos tek femrat, kanë frikë të hyjnë në martesë për shkak të defekteve ontologjike që ka martesa në Shqipëri, sikurse është të themi brejtja nga xhelozia, dhuna, varfëria, dembelizmi, vaniteti, një pjesë e meshkujve, dhe që ky fenomen është në zgjerim. Për fat të keq, një pjesë e meshkujve po hyjnë në martesë dhe pastaj kthehen në vanitos në njerëz që duan të pinë jo vetëm ta kenë si mjet riprodhimi, por të pinë dhe gjakun bashkëshortes, duke mos punuar, duke u hedhur vërdall, duke ndenjur klubeve, duke qenë pretencioz ndaj vendeve të punës. Të gjitha këto kanë bërë që të rritet numri i monofamileve, i familjeve individuale. Në fakt, kjo është i prirje globale. Shoqëria liberale, shoqëria individualiste dhe liberalizimi i seksualitetit janë tri faktorë shumë të rëndësishëm që e favorizojnë këtë fenomen, fenomenin e largimit të njeriut nga martesa dhe përveç kësaj dhe të largimit të njerëzve. Por ky fenomen është i bashkëngjitur me këtë të dytën dhe me sa duket jo në mënyrë të diagnostikimi, jo në mënyrë të drejtë për drejtë lidhet me martesën, fakti që po largohen familjet nga Shqipëria. Shifrat janë shumë të frikshme. Para se të kemi një përgjigje dhe do doja ta mbanim të shënuar në fakt që sa po thotë Zoti Tushi, megjithatë të japim pak hapësirë edhe zonjës Xhaho për të njëjtën pyetje. Atëherë, mund ja dy faktorët kryesorë cilët kanë ndihmuar dhe kanë ndikuar në kurjen e popullsisë. E para ka të bëjë me një rikthim të ciklive migratore, që sidomos vitet e fundit vjen re një intensitet i lartë i largimit, jo vetëm familjeve, por edhe të rinjve, moshë më vitale e popullsisë. Dhe së dyti është ka të bëjë edhe me lindshmërinë e ulët, patën sipas statistikave, vetë koeficienti i riprodhimit është në nivel evropian është 1.6, ndërkohë që për Shqipërinë kjo është 1.4, pra një çift nuk arrin dot të riprodhojë veten e vet. Dhe kjo sigurisht është e lidhur me emigracionin. Disa të përsa i përket emigracionit, ndryshe nga dekada e parë dhe e dytë emigracionit, ku ka qenë intensiv, ka qenë kryesisht kryesuar nga meshkujt, dekadën e fundit emigracioni është bërë intensiv dhe ka disa karakteristika që e ndryshojnë nga dekadat e mëparshme.
E para ne kemi të bëjmë fatkesisht me një emigrim të trurit, dhe kjo është për të ardhur kesh, pasi po na largohet kapitali human, që është kapitali më i çmuar në një vendi. Dhe të paktën si një sipas një indeksi botëror për sa i përket largimit të qytetarëve dhe të trurit, Shqipëria renditet në vendin e 8. Dhe para Shqipërisë fatkesisht ishin vende të tilla si Mikronezia apo Samoa, të cilat janë vende mund të themi të falimentuara, nuk ofrojnë asnjë mundësi karriere apo zhvillimi për të rinj, dhe e 8-a renditet Shqipëria për largimin e trurit. Sigurisht Shqipëria ka pasur edhe një rënje drastike dhe një largim drastik të intelektualve në periudhën në vitin 2000, por kjo është një revitalizim përsëri e largimit të njerëzve të cilët janë të shkolluar. Dhe nëse shikojmë edhe statistika, vëmë re që një pjesë e madhe atyre janë me shkollë të mesme apo me shkollë të lartë. Pra po na largohen njerëz të cilët kanë një kapital human, kanë një nivel social të lartë, të cilët nuk e shohin më perspektivën në Shqipëri. Karakteristike dytë është fakti që këto që po largohen janë të rinj, janë kryesisht familjarë që mund të largohen për arsye të bashkimit familjar apo arsye shëndetësore, për një arsye më të mirë. Të rinj për shkak të shkojnë në universitetet jashtë që ofrojnë mundësi jo vetëm të sigurojnë arsimin aty, por edhe të sigurojnë një punësim të denjë pasi të dalin nga bankat e universitetit. Ajo çfarë është shqetësuese është që ata që duan të largohen janë të rinj, no? Sipas një studimi që ka bërë UNICEF i vitit e fundit, llogaritet që 60% e maturantëve sot dëshiron të largohen nga Shqipëria për shkak se nuk e shikojnë të ardhmen në Shqipëri, shikojnë zëmësi për sa i përket rritjes së tyre ekonomike apo edhe perspektivës për arsim. Dhe kjo është një shifër goxha e lartë nëse shikojnë potencialin për emigrim. Shifrat për të azilkërkuesve janë të larta. Vazhdojnë, Shqipëria është një ndër vendet me siguri, le të themi deri tiku të lartë që nuk hyn te vendet të cilat janë në konflikt dhe njerëzit detyrohen të largohen për shkak të kushteve dhe për shkak të problematikave të luftës, por janë azilantët ekonomik të cilët largohen dhe këto shifra janë të rëndësishme të larta, vetëm për shembull Eurostati ka ofruar statistikat e fundit dhe për shumë vetëm për shtatëmujorin e parë të 2022-shit, shifra e azilkërkuesve shqiptar në vendet e Evropës është dy fishi më lartë se sa vitit 2021. Pra, ne sot flasim për politika cilat po rregullojnë menaxhimin e migracionit të pa rregull, por nuk shohim rezultate. Cilat janë rezultatet? Rezultatet janë që jo vetëm nuk po ndalet vala e emigracionit, po rritet, vit i vit po rritet vala e emigracionit. Janë të rinj. Statistika tregojnë që 40% atyre që kërkojnë azil janë moshat 18 deri në 34 vjeç. Sigurisht, nëse flasim pasoja për pasojat, për vendit janë pasoja drastika. Profesori, jo, në fakt do të rikishim të profesorit për një çështje tjetër. Në përgjigjen tuaj ndjeva një pashmangshmërisht diskurs politik për Sortushi, për një arsye të thjeshtë. Kaluam nga një botë që ishte e dyzuar midis një doktrine të majtë dhe një të djathe në luftën e ftohtë, kaluam tek fitorja në fund viteve 80 e kësaj doktrinës djathe, megjithatë nga fundi viteve 90 u futën këto konceptet e shoqërisë hapur, globalizmi, këtë gjë ose çfarë. Dhe ky eksperimenti, me sa duket, në 20 vite kohë që ju dha të implementoj kudo në për botë, ka rezultuar, le themi, jo dhe aq i shëndetshëm për qenien njerëzore. Nëse i referohemi në faktin asaj që po ndodh në disa nga vendet kryesore të botës, duket sikur edhe politikisht njerëzit, le themi, që ju erdhin më të hundës nga të qenit të vetëm dhe të pamjaftueshëm, dhe po rikthehen tek gjërat bazike të qenies njerëzore. A është edhe Shqipëria drejt asaj apo kemi ende ca hapa për të bërë edhe ca gabime të tjera nga cilat duhet mësojmë? Ky shekull pati dy goditje të mëdha liberalizuese për shoqërinë, sikurse ishte rënja e murit Berlinit, që ishte një shpresë e madhe dhe zjerimi i globalizmit ose i tregut të hapur ose i mundësive të njerëzit për të jetuar kudo, sepse sikurse ka thënë Jean-Claude Juncker, ju e dini, njëni ishte kryetari e Këshillit të Evropës, dikur, a i ka thënë që shpikja më shëmtuar e politikës kanë qenë kufi. Pra, largimi kufive, rënja e murit Berlinit dhe globalizimi si komponent që ka të bëjë me ekonominë,
krijoj kushtet të një shoqërie të hapur dhe do e mos ne jetojmë në Europë dhe Europa është shtëpia e përbashkët europianëve dhe këtë kanë kuptuar shqiptarët shumë shpejt. Shumë shpejt. Ato emigracionet biblike të viteve 90, largimet me gomone, me det, me ajër, me çdo mundin nga mali etj. Ishin kuintesenca e atij dëshpërimit të zgjeruar social, ekonomik, politik dhe i varfërisë që kishte në Shqipëri. Por natyrisht ky emigracion ishte spontan, i paorganizuar, ishte më shumë intuitiv, më shumë i bazuar në dëshira subjektive, sepse natyrisht zhgënjimi ishte shkaku kryesor, impulsi kryesor. Ne duhet jemi të vërtetë, jo i gjithë emigracioni i atyre që ikin andej, të ndej, ka qenë i suksesshëm. Një pjesë ky zhgënjim është shoqëruar nga njerë edhe me dëshpërim, për arsye sepse kjo kurba e emigrantëve tan nuk ka qenë gjithmonë e suksesshme. E para, e dyta, mua më shqetëson një fakt që një pjesë e emigrantëve që ikin nga Shqipëria ikin pa status, ose me ndryshim të statusit dhe kjo për mua është shumë si shqetësuese. Unë nuk mund të pranoj që një pedagog universiteti, një mjek i shquar, një akademik, një punonjës i IT-s të pranoj që të bëj punë të dorës së dytë, sepse harrojeni jo të gjithë që shkojnë andej ikin me të njëjtin status. Domethënë, ke qenë regjisor në Shqipëri, ta zëm fjala vjen dhe do jesh regjisor në New York. Ke qenë këtu ku di unë punoj si IT-s dhe do gjesh jo të gjithë e gjejnë këtë punë. Dhe kjo bën që një pjesë emigrantëve të kthehen në Shqipëri të dëshpëruar dhe andej, me shpresën se këtu do të gjejnë diçka më mirë. Por problemi është këtu vijnë dhe i gjejnë gjërat më keq. Këtu është një përgjegjësi e madhe atyre që janë në bordin e shoqërisë. Për arsye sepse ky fenomen, kjo bomba demografike që ka kapur Shqipërinë është jashtëzakonisht shqetësuese. Është përtej niveleve të krizës dhe të varfërisë, përtej niveleve të divorcit, përtej plagëve të tjera sociale, sepse në fund të fundit, nëse do vazhdoj ky erupcion, ky largim masiv i njerëzve nga Shqipëria, Shqipëria do vazhdoj të plaket. Ka vajtur 1.3 numri i fëmijëve për grua dhe mos harroni që kjo shoqëri ka qenë 30 vjet më parë shoqëria më e re e Europës, me moshën mesatare 37 vjeç. Jo, më falni, 27 vjeç, dhe sot ka vajtur 37 vjeç. Jemi nga vendet që kemi shpejtësin më të lartë të plakjes bashkë me Estoninë, Letoninë e ndonjë vend tjetër. Me gjithë mosha mesatare akoma nuk është me ulta në Europë, sepse kemi Francën, kemi Gjermaninë që kanë 42%, por çështja është që tek ne ky proces nuk po ndalet. Dhe ka prognoza të frikshme për Shqipërinë që thonë që ne, ku diun, në vitin 2050 do të jemi 1 milion e gjysmë. Numri fëmijëve të arsimit shkollor nga 1.400.000 që kanë qenë në vitet 90 ka arritur në 430.000. Kolegja tha pak më përpara që 50-60.000 studentë po aplikojnë në universitetet europiane me ident mos për të mos u kthyer më këtu. Pra, kjo sintagma përgjithësuese që në këtë vend nuk jetohet dhe ky vend është dëshpërimisht i pajetueshëm është shumë e frikshme. Dhe unë nuk e di se klasa politike shqiptare si nuk mund të ndërtojë një strategji kombëtare për ta përballuar. Pikërisht, zotë Tushi. A ka hartuar qeveria një strategji të planifikimit familjar për të shmangur largimin e këtyre shqiptarëve? Absolutisht, letra kanë shkruar, por për mendimin tim këto janë aborti i këtyre strategjive është kolosal. Fakti që veprimet ecin në kundërsens me strategjitë e shkruara në letër tregon që nuk e kanë eficiencën dhe produktivitetin e tyre. Megjithatë, që të jemi vërtet, unë nuk po flas për ndonjë qeveri, unë nuk po flas për ndonjë lloj kohabitacioni ose për një lloj bashkëjetese midis pozitës dhe opozitës në këtë rast. Por kur është një çështje kombëtare, unë jam i bindur që do të ishte një gest i madh patriotik për atyre që janë në bordin e shoqërisë, në bordin politik të shoqërisë. Qoftë në pozitë, qoftë në pozitë, të ulen dhe të mendojnë çfarë duhet bërë, pasi e kanë diagnostikuar këtë fenomen, pasi e shikojnë që rrjedha erupcion është i pandalshëm, diçka duhet bërë, qoftë në sistemin e pagave, qoftë në problemet e punësimit. Pak më përpara kolegja tha që ikin të moshës deri 34 vjeç. E dini pse? Sepse pikërisht nga mosha 25 deri në moshën 34 vjeç papunësia është më e lartë. Nga mosha 45 deri në 65 fillon zbutet. Pra kemi më të punësuar ata që janë më të moshuar dhe kemi më të papunë ata që janë të rinj. Niveli i ulët i pagave, niveli i ulët sepse sot jeta është cilësore të rinj dhe sot shumë shqiptare kanë kuptuar që jeta nuk është vetëm thjesht sasi, edhe në kohë se ti i rritë rogën, jeta është së pari cilësi. Dhe kjo do të thotë që ne kemi nevojë të përmirësojmë jo vetëm punësimin, po shërbime mjekësore, cilësinë e shërbime mjekësore, arsimore, kulturore, sociale, etj., sepse ka nevojë shoqëria. Në fund të fundit, kjo, derisa kjo shoqëri po thinjet, po plaket, do rriten kostot që duhen përballuar. Të jeni të sigurt që do shfaqet kriza e sistemit pensioneve, sepse të moshuarit numerikisht po bën dominant, kemi 780.000
pensionist sot, pa logaritur se sa të moshuar kemi që nuk janë në sistemin pensional, të gjithë ta, raporti i atyre që kontribuojnë, me atyre që përfitojnë, është në nivellet minimale, pra do të thotë që skema e sigurimeve shoqërore do vazhdoj të bugjetohet nga bugjeti i shtetit. Sot jepen mbi 500 milion dolar je bugjeti i shtetit për të mbajtë këtë sistem aktual të dobët që ka sistemi pensionore. Dhe ju e dini që pensionistët shqiptar janë nga pensionistët që paguen më pak, në, jo vetëm në Europë, po dhe në rajonin tonë, në rajonin Ballkanik. E gjitha këto kërkojnë që të ndalet kjo logoria politike, të ndalet kjo teatri që luhet për të bërë batuta, për të bërë bravura, për të dukur. Shoqëria shqiptare ka nevojë shumë të madhe. Dhe një çështje tjetër, nxitja e natalitetit është një çështje problem shumë i madh për shoqërinë shqiptare. Ka rënë numri i lindjeve në shoqëri dhe me sa duket ajo reforma e 400.000, 800.000, 1.000.000, 200.000 për çdo bebe, në jetë, ishte një mas, pa ajo nuk mund të sjellësh një fëmijë në jetë për 400.000 lekë. Nuk mund të sjellësh një fëmijë të dytë për 800.000 lekë kur dihet që një nga arsyet kryesore pse largohen është pikërisht se në këtë shoqëri është rritur kostoja e arsimimit dhe edukimit të fëmijëve, është e jashtëzakonshme dhe akoma më shumë do rritet. Prandaj njerëzit bëjnë nga një fëmijë trofe. Një fëmijë dhe atë merren me atë vetëm për ta bërë, për ta rritur, për ta shkolluar, për ta edukuar. Mirë, po kjo është shumë shqetësuese. Më kujtohet një ky largim ishte pa justifikuar. Kolegja prapë tha që si është pa justifikuar, zoti Tushi? Është pa justifikuar. Ne nuk kemi këtu, nuk ka asnjë fatkeqësi natyrore për mbytyje. Sigurisht që ka një fatkeqësi natyrore. Cila është? Po ja ta them unë, është fatkeqësi natyrore dhe logjike që kosto mesatare i jetesës për individ jetë 40.000 lekë dhe kosto mesatare një pensioni është 100.000 lekë. Dhe kisha për fenomenin natyrore. Fatkeqësi natyrore. Dy janë. Fatkeqësi natyrore është që një mjek që ka bërë më shumë shkollë se kushdo qytetar tjetër në historinë e botës, të ketë rrogën e në zyrtare në Shqipëri 65.000 lekë. 65.000 lekë për 20 vjet shkollë? Pa diskutim është paradoksale. Është fatkeqësi natyrore është kjo. Ç'a është fatkeqësi natyrore? Mirë, është. Dgjoj, Armela, lutem, më shpjegoj diçka. Sa i takon strategjive? Doja të ndalesha pak këtu, meqense jemi te çështja e rrogave dhe se njerëzit nuk largohen për kushte ekonomike më të mira, por largohen për një punë më të mirë. Cilësi, absolutisht. Dgjoj. Do doja të sille këtu rastin e që u bë virale kjo çështje këtyre të rinjve të hasit, cilëve me 20.000 pound ju kërkohet që mos largohen me gomone drejt Anglisë, po të rrinë në Shqipëri. Çështja është që pjesa më e madhe e zonave rurale të Shqipërisë ju mungojnë tre gjëra shumë bazike. Ju mungon rruga, ju mungon qendra shëndetësore afër, ju mungon dhe një shkollë relativisht cilësore. Nuk po flasim për një shkollë spektakolare, jo çdo fshat i Shqipërisë do ketë Oxfordin afër. Por këta të rinj nuk kanë mundësi minimale të mbijetesës me dhjetra, me qindra qytetarë shqiptar vdesin për arsye banale. Për shembull, po t'jap një statistikë tjetër, sa i takon problemeve kardiovaskulare. Nëse banon më shumë se një orë larg nga një qytet që ka repart kardiologjie në Shqipëri, je 100% i vdekur kur ke probleme kardiovaskulare. Në 30 minuta larg ke 55% shanse të mbijetosh. A është kjo një fatkeqësi natyrore? Unë këtë në fakt do ta lidhja me shërbimet dhe me cilësinë e jetës. Do të thonë ajo çfarë tha edhe profesori më herët është se njerëzit largohen tashmë nga varfëria ekstreme. Kemi një numër të madh të personave që largohen, që janë persona të cilët janë vjen nga një shtresë mesme, por sigurisht pjesa më e madhe atyre largohen sepse janë pa kënaqur, janë zgjënjur me shërbimet që ofrojnë. Mjafton të përmendim vetëm disa statistika dhe standarde për të parë që Shqipëria më shumë renditen e vëllën më të fundit në Evropë për sa i përket sigurisë të konsumatorit. Por edhe siguria fizike, që do sa të pasi burë t'jemi sot, në një ditë normale që mund të shtyp makina në trotuar apo duke ecur. Krimi, gjithashtu. Është një frustracion që njërëzit kanë ndaj politikë bërzve. Nuk e ndjen pjesë përfaqësuese të proceseve vendimtarëse, ndjen gjithmonë shumë herë më larg proceseve që ne i quajmë demokraci pjesëmarrëse, jemi shumë larg
pjesë e kësaj procese, dhe kështu që njerëzit ndjehen të zgjënjur nga politika, niveli i lartë i korrupsionit sigurisht është pjesë përbërëse e faktorëve të cilët shtyjnë individët largohen, por sigurisht edhe është edhe një stagnacion edhe për shkak të paktën viteve të fundit edhe për shkak të rritjes së inflacionit. Kosta e shërbimeve është rritur, një individ e ka të pamundur të përballojë kostot normale të mbijetesës në gjërat më minimale. Me këtë rrogë që marrin, është një rrogë i papërfishme, prandaj ato largohen. Dhe ajo çfarë unë do thosha është se nuk largohen që punojnë edhe në punë më të rëndomta, jo domosdoshmërisht. Thotë Evropa ka ndjerë listën e vendeve të preferuara të punës, që ka hapësirë boshe në tregun e punës dhe kërkon pikërisht të fisin nga këto profesione, që jo domosdoshmërisht mund të jenë gjithë që kanë mbaruar PhD apo mastera, dhe ato janë një kategori e personave që largohen përmes asaj që ne quajmë karta blu dhe janë lehtësuar procedurat. Pra nga njëra anë kemi faktorët shtytës, që janë faktorët e vendit origjinës, pra faktorët që i çojnë individët të largohen nga Shqipëria, dhe nga ana tjetër janë faktorët tërheqës, të cilët janë faktorët më joshës që vijnë kryesisht nga vendet të tilla si Gjermania, Anglia, Franca, cilët deri diku i bën të individ më të predispozuar për t'u larguar. Dhe nuk është problemi që këto persona largohen, sepse shumë mirë do ishte që këto marrin një arsimim më të mirë, marrin aftësi më të mira të një kapitali social apo aftësi teknike dhe mund të kontribuojnë në Shqipëri. Problemi është që këto nuk duan më të kthehen. Studimi i fundit rezulton që 95% e personave që largohen nga Shqipëria nuk dëshirojnë më të kthehen. Kjo është ai pasaj dia tashim largim nga vendi që edhe për pushime zorse dëshirojnë pasaj të kthehen. Ishte ato unë pasën në studime që kam realizuar, problemi është ky, që edhe persona që janë kthyer, që kanë fituar një kapital financiar dhe kanë investuar në Shqipëri, dhe ata janë të mërësirë të zhgënjyer. Ka një sërë problematika që i ka bërë që të mendojnë dy herë dhe sërish të shërojnë të largohen nga Shqipëria. Pra, nëse i kuptoj, nëse arriti për kthej qartë edhe për ata që po na ndjekin, çuditërisht për të gjitha arsyetimeve janë pasojë në fakt dhe Shqipëria ka një problem politik që ndodhet në këtë gjendje që ndodhet. Jemi dakord apo? Që pa diskutim problemi është kompleks dhe nëse do të bëjmë diagnozë të diferencuar, shkaqet politike kanë vendin e tyre, ato ekonomike vendin e vet, socialet kanë vendin e vet, se në fund të fundit duhet bëjmë një lloj stratifikimi që duhet ta bëj politika në këtë vend të këtyre shkaqeve. Shikoj, në qoftë se duhet bëjmë diagnozë, duhet gjim dhe terapinë, dhe këtë përgjegjësi e kanë pa diskutim klasa politike që duhet ta bëjë. Ne jetojmë në një vend se mund të thuhet klasa politike e pasere gjën sloganet globaliste dhe thotë ne jemi dorë jashtë. Individi është i lirë, tregu është i hapur, njeriu mund të shkojë ku të dojë, nuk është e thënë që duhet të vdes aty ku ka lindur. Të gjitha këto formula ndodhin edhe jashtë, bën edhe filma. Absolutisht. Absolutisht. Shikoj. Kanë kokat e njëri tjetrit. Unë jam partizan i tezës që emigracioni ka pjesën e tij të dobishme, të blefshme, ka dhe pjesën e tij të errët. Pjesa e dobishme është ka të bëjë që vje fjala, një pjesë e atyre që krijojnë kapitale, qoftë kapital social, qoftë kapital human, qoftë kapital financiar dhe e sjellin atë në Shqipëri, ky është një kontribut dhe ju e dini që remitancat për një periudhë kohë të gjatë kanë pasur ndikim shumë të madh në ekonominë edhe kombëtare dhe në ekonominë familjare, por remitancat janë reduktuar, sepse në djemë dhe vajzat shqiptare kanë hyrë në procesin e nacionalizimit, në procesin e këthimit dhe qytetarë francez, britanik, nuk jetojnë më në përkasolle dhe të lekët ja dërgojnë babajnë dhe nënës këtu në Shqipëri. Ky procesi nacionalizimit ka kostot e vete dhe kjo ka bërë që të bjerë remitancat. Pra shpresa se do na vinë nga emigrantët tanë para këtu për të jetuar dhe mbijetuar, ja reduktuar. Unë e kam vënë rrethet e pensionistët. Edhe ata në mënyrë shumë modeste dhe shumë timide thonë, pensioni nuk na det, po bereqave s'na ndihmojnë fëmijët. Pra do të thotë që fëmijët u dërgojnë lekë për të bërë një operacion, për të bleri laçet, për të bërë ca gjëra të tjera. Pra, lere të vogla, kosto të vogla për të mbuluar. Por kjo raporti midis kosto përfitim, ajo që përfitojmë nga emigracioni në këto momente është shumë pak në krahasim me dëmin kombëtar po pësojmë. Në pikpamjen demografike, në pikpamjen sociale dhe ekonomike. Fakti që numri popullsisë po rrudhet, fakti që numri martesave po bie, fakti që numri divorcave po shtohet, fakti që nataliteti është në rënje, të gjitha këto janë, numri nxënësve në shkolla po bie, i studentëve po kështu. Të gjitha këto janë sinjale shumë të rëndësishme. Ne kemi nevojë për të ndërtuar strategji. Më lejoni ta theksoj.
kjo klas politike që është, dhe ata që do vinë, ata që do ikin, duhet të kenë strategjistët e tyre. Ora, nuk bëhet kjo me ca deputet. Mos jemi ndoshta vonë për të ndërtuar strategji të tilla, zotë Tushe? Shiko, megjithatë vonë mund të jemi, po kjo do të thotë vonë së shkur vonë. Duhet lëvizim në një moment të caktuar. Dhe unë kam përshtypje që kjo, prandaj thash duhet një strategji kombëtare. Mos jemi, domethënë mos është aq me shpresa popullata ishulli Diego Garcia. 60 vjet pasi i kishin larguar nga ishulli u kujtuan që dikur kanë banuar diku tjetër. Tani mas se s'do kemi këtë lloj fati, unë mendoj tash ne urojmë. Sigurisht. Atëherë duhet ta braktisim të gjithë këtë vend. Shikoni, unë them që jo, po them kundërtën. Kjo çështja e migracionit tani ka filluar të marrë një karakter mode. Unë e shikoj në të demoskopin, në të analizat që bëjnë të opinionit publik, qoftë këtu në qytete, në qytete tjera. Është kthyer dhe si mod, iku ai, duhet iki dhe unë. Se ky parim i imitimit, nganjëherë, është jashtëzakonisht i fuqishëm. Domethënë, ikën pa shkak se iku gjitoni. Ose të thotë prindit që shiko, djemtë e filanit ikën, kanë shkuar në Londër, ikën me gomone. Ikë dhe ti çfarë? Është shpreha. Shi rrushi rrushin e piqet. Atëherë që mos ta prish. Dhe mos na piqet rrushi kështu në hije. Atëherë për ta mbyllur Armela, për të rikthyer edhe çështjen se strategjisë. Sa është vlerësimi yt që do jetë shumë vonë për të pasur një kthim pas? Tani, si thona sa shprehve, never say never, kur mos thuaj kur, megjithatë un jam në mendimin që nuk mund dalë një politik bërëse të thotë që hajde nëse investoni në kukës, apo nuk mund dalë dikush tjetër të thotë shiko, apo se ne kemi një politik prosociale, kemi një politik për nxitje punësimit të studentët ekselent. Kjo është një gjë e top, një masë e top, që merret në një strategji të caktuar ndër sektoriale, ne dhe profesori e përmendën, ne po flasim për një strategji të mirëfill, sepse projeksionet edhe të nga banka botërore, por edhe nga stati janë të frikshme për reduktimin e numrit të kryesisht të rinjve. Për shembull, u përmend në një emision dëgjova rastësisht që doli një politik bërës dhe tha, po, ne kemi paket asimiluese për të rinj. Ne kemi këtë paketën për nxitjen e punësimit të studentët ekselent. Më zonjë dashur, nuk qëndron problemi të studentët ekselent. Edhe ata duhet largohen. Problemi po të marrim statistikat janë të rinj të moshës 18-34 vjetë që Shqipëria fatkeqësisht e kjo grup mosh është grup mosha më e prekur nga emigracioni dhe Shqipëria rreth 24% e popullsisë të re në mosh janë ata të cilët janë të pa kualifikuar dhe pa trajnim. Pra, këta janë grupi më i rizikuar, pra si që ta dhe ju me herët që në shet një komshia aty dhe do të largohet, nuk e shikon perspektive në fshatin e vet apo qytetin e vet dhe do të largohet. Dhe pikërisht, grupi më i rezikuar është këj 25% që nuk janë asë kualifikuar, pra nuk kanë në një trajnim apo në një shkollë të caktuar, por edhe nuk janë të punësuar. Dhe fatkeqësisht, po të shikosh edhe statistikat të tregut të punës, ka punë kërkues afatgjatë. Sa do të thotë kjo? Kërkues afatgjatë do të thotë që për vite me radhë persona regjistrohen në zyrat e punës dhe nuk janë kënaqur me punën që bëhen, sepse është një rrogë minimale, nuk ka kushte normale pune, nuk ka punë me dinjitet, punë dinjitoze. Dhe kjo është problem, sepse politika tani nuk do të fokusohen në masat e veçanta, apo në një masë, një strategji ndërsektoriale për punësimin e studentëve ekselent. Shumë mirë ata të punësohet, edhe pse këtu pasaj kam pikëpyetjet e mia për qëndrueshmërinë e vendit të punës, apo po këtu është problemi. Do flasim pas pak për këto skemat e jashtëzakonshme me të cilat blihen njerëzit, veçanërisht në lokalitetet vogla nëpërmjet punësimit. Dhe sigurisht një punësim jo afatgjatë, madje për shembull kemi punësime me 4 orë, 3 mujore kontratat ose vetëm me projekte, kuptohet në shtet sa afrohen pak zjerë. Zënë Gjaho, zotit Tushi, ju falenderojmë që ju kishim sot në kafe Shjeto. Ju përshëndesim. Faleminderit. Faleminderit, Gjaho.